Faktorët ndërkombëtar theksojnë gjendjen e vështirë të medias në Maqedoni në disa vitet e fundit dhe kjo për shkak të trysnisë nga ana e pushtetit. Përfaqësuesi i posaçëm i organizatës së Kombeve të Bashkuara për Lirinë e Shprehjes, Frank Laru, u shpreh me tonë mjaft kritike lidhur me trysnitë ndaj mjeteve të informimit në Maqedoni. Ai ka analizuar gjendjen e medias këtu për 3 ditët e fundit. I believe that there's a series of events of harassment of the press and especially on the critical press. Zoti Larry mendon se ekziston një sër ngjarje shqetësuese ndaj mjeteve të informimit dhe në veçanti kundër atyre që janë kritike. Ai përmendi rastin e televizionit A1 të mbyllur nga organet e shtetit sikundër dhe mjeteve të tjera që ishin pjesë e këtij konglomerati mediatik, të cilave nuk ju mundësua të paguanin taksat me anë të investimeve, por u kërkoheshin para të gatshme. Zoti Larry vlerëson nga ana tjetër se sistemi ligjor në Maqedoni është i avancuar, por se mungon zbatimi i ligjeve në praktik. Ai ka parë një tendencë të friksimit të gazetarëve kritik apo gazetarisë hulumtuese, si dhe përdorimin e një fjalori homofobik ndaj grupeve të ndjeshme në shoqëri. Mendoi, tha më tej Zoti Larry në një konferencë për shtyp, se në Maqedoni ekziston një atmosferë friksuese ndaj çdo forme të medias kritike që merret me çështje specifike hulumtuese apo që është kritike ndaj funksionarëve në pushtet. Zyrtari i OKB-s nënvizoi edhe rastin e vdekjes në rrethana të pasqaruara të një gazetari dhe botuesi të njohur Maqedonas para pak muajsh, si dhe pengesën që autoritetet i kishin bërë atij për ta vizituar një gazetari i cili po mbahet në paraburgim. Si përfaqësuesi i posaçëm i OKB-s Larry dhe komisioneri për zgjerimin e Bashkimit Evropian Stefan Fylle disa herë radhazi ka theksuar nevojën e shqyrtimit të projekt ligjit për mjetet e informimit, i cili vlerësohet si shtypës ndaj shprehjes lirë dhe kufizues ndaj veprimtarisë së gazetarëve. Për zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.